A vlen pendimi për jo, si fajsi njëjtës, si thonë për mëkate tjera, që do të sarbim me top, sarbim me top prap pëndohë. Edhe të rijaja nëse vrej në vetën më sëndej se si rash e pëndohëna, por prap mund, me mund nefësi e bi. Sa që me kujtojt, sa që kur me kujtojt rëziku i saj, kam frikë që krejt veprat me janë bërë plorë. E më hedhët të zhduken dikon nga krejt që t'i shpetaj i rjas. Apo nuk pëndohëm, sinqerisht, apo mund, më mund nefësi kur po bi shpesh në rja. Saj për këtë rjas, ajo është më katë për cilën do të më pëndu njëri ju, sigur se për këtë gjuna atjera. Edhe do thotë më pëndu, me kërku falje, nga se është më katë i madhë, me kërku, më pëndu të Allah, subhanët ala sinqerisht, edhe me kërku falje, edhe me vendosë që mësë mi u këthin të arven, mirë po nëse ndodhë prapë njëri ju me rëndë rja, prapë do të me kërku falje, do thotë më pëndu sinqerisht, me kërku falje, kështë më rëndë. Gjitha herë, sikur se me katë e tjera, kur i bën njeriu, do të pendohet Allah edhe do të me bëj istigfar, pa me kërku falje prej Allah subhanahu teala. Kurse riaja nuk t'i bën hije plor vepra të tjera. Do të riaja nëse ndodh të asgjëson vetëm atë veprën që ka pas ria, ose atë pjesë të veprës që ka pas ria. Si pas me di më sakt dietarëve. Nëse riaja për shembull ka qenë, për shembull, nëse dikush ka fal namaz edhe për shembull e ka zgjatur rukun më shumë nga se ka pas që tjerë po e shikojnë, atëherë dietar thonë vetëm kjo pjesë asgjësohet, jo pjesa tjetër namazit kur nuk ka pas ria. Pastaj është rasti ku njeriu po e fillon namazin, çdo musliman e fillon Allahun për hir të Allahut, mirë po gjatë namazit ose gjatë një vepër tjetër i shfaqet rjaja. Për gjatë veprës, do thotë gjatë adhurimit i shfaqet rjaja, një pjesë të adhurimit. Nëse ai e përmison vetën, edhe kthehet pranë sinqeritet, kjo pjesa në cilën ka pas rja, ta është ka dje, pa, mos pajtime zjetara a zgjësot apo jo. Disa djetarë thonë përdej sa ka e ka luftu vetë nefsën e ti dhe është këthuj pram sinceritet, atëherë inshallah i pranohet këtë vepra, se e sinqert. Disa tjerë thojnë ajo pjesë ku ka parë rjo, nuk pranohet. Do thonë, qërtja rjo s'ka të bëjë vetëm me atë vepra në cilën dhe një ju ka bësë ju faqësi. Mirë po nëse vazhdon, do thonë si faqësia deri në fund veprës, nuk e përmison njëri ju vetën, mirë po vazhdon deri në fund veprës edhe do thonë bënë si faqësi, atëherë a i pranohet edhe pjesa e parë e adhurimit apo jo, apo a i zgjësohet krejt edhe këtu ka më spajtime zjetarë. Si do qovë, do më thonë, njeri ju pëndohet Allah subhanahu teala dhe Allah pranon pendimi për gjitha mëkatet, po ashtu edhe për rion, mirë po në bazë të pyetjes, unë po e vrej një lloj si çytje apo vezvesje që e ka pyetësi, rreth rijas, nga një herë do thotë, njeri nuk ka rija, mirë po shejtani, i bën sytje që këtë vepër e bën, e je ka e bën me sy faqësi. Këtë vepër e je ka e bën me sy faqësi. Por, është pa mundur, në pas përshrime që e ka thonë, e ka e jep pyci këtu, që muslimani ka që shpesh më ronë në rija, ose në gjdo vepër më ronë një ronë, ose më përsëris shpesh sy faqësia. So që pasaj, dhe thotë, mundi shumë i ngarkum, edhe pse që kështë edhe do thot mundi me faj edhe me pas këtë mendim që mu kanë shkatru veprat krejt. Allah alem mirë, po në bas të pytjes mu, unë si kur po e vrej ose po e hetaj që kjo është, do thonë, si loj, tonë karon në këpysi si karon në cytjet e shejtanit, vezeset e ti, i cili mundohet mja rëndu adhurimin, edhe mja paracit që Allah nuk ta pranon këtë adhurim, pra me mundohet që me bindë muslimonin me pas mendim të keqë negativ për Allahun, që te ki ka bën sy faqësi dhe Allah është, të honë nuk ta pranon këto adhurime, kështu më radhë, edhe s'ki që shpreson në mshirën Allahot, këto gjëra do të mi largu muslimoni, të vëzhej se këto syte jënë prej shejtanit, muslimoni do të mi largu prej vetës. Do të me pas mendim të mirë për Allah, që Allah ta pranon adhurimin, Allah është i mirë, Allah është i mëshirshëm, edhe pranon
veprën e mirë dhe urimin prej muslimanit, është falëndërues Allahu, shakur, është shumë falëndëron, madje do thotë përveç se ta pranon veprën, ata shumë fishon shpërblimin. Prandaj dietor ka thonë se të vjen shejtani të bën sytë që këtë veprë jetu e bë për syfasitë, mos e dëgjoj shejtanin, mos ju bind. Mirë po krye atë veprë për hir të Allahut. Nga se nëse i bindesh edhe thu, nuk po e kryj këtë vepër. Nga se janë këta tjerë, pra njerëz të prezant edhe përdejsa janë këta nuk po e kryj këtë vepër, atëherë edhe kjo është një lloj syfasie. Edhe kjo është një bindje ndaj shejtanit. Kështu që do thon kur qysh me ditë besimtari, a ka syfaqësi apo jo? Do të thon spari më mbështet Allahut, më kërku vazhdimisht prej Allahut gjatë lutjeve të tij, me kërku që me bëj të sinqert në adhurimet e tij. Më dhon sinqeritet pra. Edhe tjetra është që me shiku veten. Pra nëse shejtani vjen edhe bën syti e thot këtë vepër e bani për syfaqësi ose kështu më radhë, të veç e logarit vetën sigur më së të këshin qenë këta tjerë të prezent, a e kështë kryat vepër apo jo? Nëse përgjigja është po që unë edhe nëse nuk këshin qenë këta tjerë prezent, unë e kështë kry këtë adhurim, atëherë do thonë aty nuk ka kur farë jaje, ato e ke bo, inshallah, e ke bo për hirë të Allahot, edhe pse do më thonë, kjo është një çështje e fshatë që e din Allahu mirë, po shpresa është e madhe që e ke bo për hirë të Allahot atë veprim, ose atë adhurim, ose atë namaz dhe kështu më rronë. Kështu që pra, qëllimi është me shpjegu këto që me pas kujdes shumë muslimani mos më rronë këto kurtha dhe intriga, cytje shejtanit që mi arundu adhurimin edhe do thënë mi aprish mendimin e ti për Allahën, pa me bo me shtim, me pas mendim të kesh për Allahën, mendim negativ që Allah ka me dënu, Allah s'ka me falë. Kështu më rronë këto gjëra do të mi largu besimtari për zemrës edhe mendjes e ti.